Tregu i pasurive të paluajtshme po përjeton një goditje të fortë këtë vit. Kërkesat për blerje apartamentesh janë në nivele minimale dhe nuk po stimulohen as nga rënje të çmimeve, duke dëshmuar për pamundësinë financiare të qytetarëve për të blerë. Është në rënje. Sigurisht shpjegohet me krizën botërore, sigurisht që remitancat kanë rënë, bankat kanë kufizuar kreditet e tyre, ofertë ka shumë. Rënja e çmimeve mesatare në qytetin e Tiranës është rreth 16%, për shembull në zonën e televizionit ose në zonën e bllokut, çmimet mund të themi që kanë rënë në masën 30%. Në qendër mund të themi kanë rënë 20%, në periferi 7-8%. Përpjekjet e qytetarëve për të kursyer reflektohen edhe te qerat. Sot janë gjithmonë në ulje. Ka kërkesa për apartamente të vogla, jo të mëdha. Bilizat ato familjar që më përpara kishin marrë apartamente të mëdha me qera, tani po i lejnë ato dhe po marrin më të vogla. Agjentët imobiliar shpjegojnë se dyqanet janë të vetmet që përkërkohen sot në treg. Është e vetmja mundësi investimi, themi, ose për të dhënë me qera. Fakti që shumë dyqane buzërve kryesore janë prishur nga që kanë qenë pa leje, ka bërë që ato që janë tamam me dokumenta të rregulla të rritet vlera. Themi se janë rritur 10% në krahasim me një vit më përpara. Instat konstatoi një rritje të sektorit të ndërtimit me 1.9% në tremujorin e dytë të këtij viti, por kjo ka ardhur si pasojë e investimeve publike, ndërkohë që zhvillimet në tregun e banesave janë pothuajse të pandjeshme.